I kanë dorëzu Komisionit Republikan listat e kandidatëve të tyre për kryetar të Republikës edhe për deputet të Parlamentit të Kosovës. By 20 hours yesterday, that is Tuesday, the political parties and other electoral subjects submitted their lists of candidates for the presidency of the Republic of Kosovo and deputies to the Parliament of the Republic of Kosovo. Të gjitha komisionet e nisive zgjedhore, 29 sa numrojnë në Kosovë, jon MNU, I kanë marrë vendimet e veta dhe ato mrena ditës sodit I caktojnë këshillat e votuesve dhe vendvotimet. 29 electoral zones and the commissions of those 29 electoral zones have been appointed. They will proceed with the electoral places, polling places and everything. Krejt kjo duhet të kryet mrena 3 ditë para majtjes së zgjedhjeve, që do më thonë se jon kushtet krejt përmbush ky kusht. These things should be complete 3 days in advance to the day of elections, so all the conditions for pressing ahead with elections are complete.